Banorët e lagjes Demokracia në Mamurras dolën këtë të njëjtën në protest kundër disa mjeteve të tonazheve të rënda që kalojnë përmes lagjes së tyre. Qytetarët thonë se këto mjete, të cilat kalojnë në orë të ndryshme, nuk janë vetëm shqetësim për banorët, por po dëmtojnë edhe një pjesë të rrugës e cila është e shtruar me asfalt. Këtu afër kemi shkollën 50 metra nga rruga dhe të gjithë fëmijët e shkollës ju rrezikohet jeta nga kamionet me të tonazhit të rënë. Banorët janë shprehur se nuk do të tërhiqen nga protesta derisa të marrë zgjidhje problemi, ndërsa kanë paralajmëruar për shkallëzim të tyre. Rrugën e kena problem. Ne sundojnë mas deri në derje. Ne hek makina trollat këtu. Ose na hekni ne na qoni ku doni. Banorët kanë dalë sot në një protestë spontane për shkak të problemeve të shumta që shkaktojnë kamionet që kalojnë. Nuk është vetëm një problematikë, janë disa. Pesha tonazhi i rëndë i mjeteve ka shkaktuar dëmtime të rrugës. Kemi dërguar disa letra edhe kryetares bashkisë Kurbinit edhe njësisë administrative dhe normalisht kjo protestë duhet vazhdojë, domethënë do të vazhdojë. Largimi i banorve u bë me ndërhyrjen e policisë së rendit dhe asaj bashkiake, ku nuk munguan edhe konfrontimet mes tyre.